Dhunë familjen në martesën e parë nuk kam dëgju kur heqë. Kur s'kam dëgju sa e njone, kur s'kam dëgju në, unë e befasue kur kam një, ato që nuk e besoj as vetë, nuk e besoj, që ka pas dhunë. Pa i ka qenë në burg, kur ka qenë në burg, a ke kuptu pse ka qenë në burg? Pa nuk ka qenë burg për dhunë familjore. Po për çfarë është në burg? Po çka është aty, është aty mundi me pyetja tonë, unë tash. Okej, okay, po ti si mik, çu është përshkruan Atillën, sepse ai akuzohet për disa vepra, pra për qindra denoncime ndryshme ndaj tij. Ti, si ti ato qindra ato akuzime të qindra asish nëse çish në Drenushja se është i akuzuar për 148 akuza i ka këtu. Këtu në Suedi është një sens se e bën një vepër penale në komunikacion aty shkruash, a kupton? Është qartë. A kuptoj se tash çdo sen këtu nisën i vogël që bosh asish apo akuzosh ose këtu bosh denuar këtu aty shkruan 148. Po ti nuk e njeh për person të rrezikshëm. Po jo më çfarë të rrezikshëm, të rrezikshëm, më koni në rrezikshëm as familja jem s'kishte me tonë. Po. Por ajo që na intereson është në fakt martesa e fundit që ai kishte me Ishmisin në Drenusha Latifi. Ke dëgjuar ndonjëherë për problemet që kanë pasur gjatë kohës sa kanë qenë në Suedi? Që probleme familjore ka gjithë kush jasish, në apër ka shpelën në s'kom dëgju kur hiq, as më ka khazua, as kom dëgju e. Se probleme familje ka gjithë kush, vishë kush të rrenaj që s'ka probleme në familje. E vërtet ajo po. Por të është anku ndë njerë atila për problemet që ka? Qësh? A tu ka anku në njerë për problemet e ti? Jo, nuk ka anku kur hiq, kur nuk ka anku që ka pas probleme, jo. Ka një emër dhe mbiemër të çuditshëm, cila është preardhja e tij në fakt. Nuk e kam dëgjuar duke folur për këtë pjesë. Po që ajo është pak asish, është i përzin se babën e kod në duket për Turkijës, që që një, së në babën kur që kom të akue, drejt në të kazue, nënën e atilës e një fort mirë, edhe gjyshen, sa e në pak përzin, po kjo është një djallosh për Mitrovicës, që që një une, është edhe është djalosh se është din shumë. A kupton? Ai din më shumë se një njeri që jeton në Kosovë, që ka jetuar komo ditën në jetën. Ai din më shumë për Kosovën se sa një njeri që jeton në Kosovë. E për historinë e Kosovës se këtu sene. Është shumë i din shumë. Është shumë djalosh, është shumë babalor. A dish më thon bab, është tamam bab. E qartë. E qartë, shpat, brenda... Po ta mbyllim e toni njerë, më pas në base mund ta trajtojmë, këtë se shto që është në base në rrugë dhe duhet ta lirojmë, a? Jeton? Pol. Kishtë në të një pytje? A i me gjithate që ndroj 48 orë brenda Big Brother, si të dukloj ati? Po, mu më dok shumë mirë, më dok hyrja tina, po u vjen keq që e ndërprej ka shkurë, që unë e vetëm sa kështë të rezervu biletën e finales. Po, për a ishte Atila i vërtet, a i brenda lojës, a ishte personi që ti nje? Shumë i vërtet të konë edhe si ishte aty në mrena, është edhe i jashtë, a kuptën? E pse isha si bindur se dhe të ablesh biletën e finales? E sheje në finale? Se unë e di se që shoshtë për shoshnuhet, që shban mua betë, e qëfar debate e banë, aji për që e kam po të rëzikë shumë aty në mrena, o më duke t'i në kona ta tjetë marë të rëzikë shumë së kjede. Për në far debate i dhënë shumë, ose në i sanë. Pra, ti gjithmonë thua se Atila ishte më ngritën dhe në debate do të ishte më i mirë. Shumë më i mirë, dhe vishë më vjenë kjerë që e dulë ka shpejt, që s'mujti me kazu dhe pak më vetën, se më mirë se one... që është kështë këtë vetëm sa deshta me rezervu biletën për finale. Se do të shikoni një Luizi 2 në Big Brother. Kushë dhe njerë? Një Luizi 2 në Big Brother. Një Luizi 2 në Big Brother. Pajtohem 100%. Pajtohesh? Pajtohem asë. Se është patë të shojmë njerë? Arsyja, por është që e ka të regu për mërëna që aty një 28-orve e ka të regu një debat shumë të finjë fillë për kondër banjorve tje që janë mirë me debotet kota, se kuzhina, lavanderia, dhe me thonë, asë njëherë nuk është ullë deri so. Oke. A ta pojmë pak më ratë, ta mbyllim jetonin, nëse nuk ka ti qka për të shtuar këtë, unë e deshta ta pjusa ka qenë e dur hyrja ti në Big Brother, por me që përshë se ka mund të shkoj dhe finale, nuk përja për këtë fytje fare. Jeton, a ki ti qka tjetër?
Jo, nuk kam vishë, inshallah, suksese. A ke fol me të pas daljes? Jo, jam mënu me kontaktu me ta, po jo, e. Po, do të kontaktu në sonte me ta, gjithësysh. S'kam tjetër se me thonë, vishë më vjen keqë që dur ka shpejt, se e parajikun Kosovarët shumë shpejt e parajikun, shikus e parajikun, e kam parajiku shumë keqë, se nuk e din alon, nuk mujti me kazu vete se kush është aja aty dhe. Po pse mendon se e parajikuan? Ta kishë pas mundësi vitëm edhe një jo me nek, ato e kishë ndjesht këtë Kosovat atë njëre. Jeton, Drenuqa ka deklaruar që për asën e tyre ka shkruar dhe medjet në Suedi. A keni par artikuj të til? Une gjdo dit i lizoj këtu gazeta se jem pun, ose asisht në kur une s'kam pohe, dikon që ka shkruhe, Atila ka dhënim ndaj familjes në Suedi në për gazeta ose në për rrjete sociale. Kur s'kam dit? Kur se kam po me sënë? Po në faqet shqiptare, bësej po. Se edhe faqet shqiptari ka përme. Po, se kënë klanë Kosovë, unë aty, veç aty e kënë po, mëse ka ardhë njërin Kosovë. Unë këtu në Suedi, kur s'kam lizu për tonë e në për gazeta, ose për tonë, ose për Drenuqën. Oke. Mirë, jeton. Mirë, faleminderit shumë që ishe sot me ne. Ditën e mirë, kalofshit mirë. Faleminderit. Kthehemi tani me diskutimet të tjera. Po, isha duke thënë që... Sikur u pajtove në pjesë... 100%. 100%? Po, 100%. Për arsye se deri në momentin ku s'ka ardhur Atila, atë s'ka pas kurfar devoti. Jemi diskutu dhe sa në shumë të ku, ta për mësë me thonë. Po, kjo nuk foli veç për debatin. Kjo foli, kjo vurin në më dyshe, ma dhe faktin që ai ka procese gjithësora dhe tutje. Edhe në këtë pjesë i besa 100%? Unë veç i besa i luje shtina. Se këtu ka ardhur ai për me luje, nuk ka ardhur kërkush, as mja bo avokatin, as gjyë.